Mirëdita të gjithëve. Mirëdita dhe mirë se ju gjem. Jemi përsëri së bashku në takimin tonë të përditshëm për të diskutuar së bashku me të ftuarit tanë mbi çështjet që na shqetësojnë në të përditshmen tonë. Ashtu sikur se ke sot mia. Në fakt është nga ato çështje që na shqetësojnë edhe mediatikisht, përveç se në familjet tona, sidomos ata prindër që rrisin vajza, por edhe djem patjetër, sepse dhuna ose sulmet e papritura në rrugë, në fakt, janë të rrezikshme për këdo apo. Besoj që shumë pak njerëzve mund të ketë shpëtuar ditët e fundit në edicione të ndryshme të lajmeve, të mësojnë për personazhe që sigurisht për problematika të caktuara të tyre, pastaj bëhen agresor dhe shqetësohen ose le të themi edhe dëmtohen kalimtarët e rastit të rrugës. Po a është e mundur që ne të jemi të paprekshëm nga këto lloj sulmesh edhe të mos na dëmtojnë në një farë mënyrë? Sigurisht që po. Nuk e di. Sidomos nëse kemi disa aftësi të caktuara fizike, do të thosha unë, ose nëse jo thjesht nëse jemi të palestruar, po nëse dim se si të mbrohemi dhe ka një sport, ka një art marcial për këtë çështje që na mëson pikërisht si të mbrohemi, jo tamam si të sulmojmë. Ta ftojmë herë në studio atë? Okej. Perfekt. E nisim pikërisht nga Gentiana Susaj. Gentiana, mirë se erdhe. Shpresojmë të mos të jetë dashur ndonjëherë të përdorësh aftësitë e tua të arteve marciale në ambiente publike për shkak të ndonjë sulme të papritur. Ka ndodhur? Në sasi të ndryshme, në situata të ndryshme, por jo në situatën të ngjashme atë që kemi parë në video që po komentonit. Të ftojmë të ulesh e dashur. Do të kemi video të cilave ne në fakt u referohemi për t'ua rifreskuar ndoshta teleshikuesve, janë ato të pak ditëve më parë në Kosovë, ishte e xhiruar video në një supermarket ku një burr godet në mënyrë të vazhdueshme një kliente gjithashtu të supermarketit për shkak të një përplasjeje të momentit. Pra, një situatë që del nga kontrolli. Mund ta përshkruaj më mirë në fakt, jo vetëm të situatë, por të gjitha ato ngjarje të Kronikës së Zezë, gazetarja e Kronikës së Zezë, Mikesha jon, kolegja jon, Glidona Daci. Eja, të ftojmë në studio. Mirë se erdhe, Glidona. Ti në fakt je e përditësuar me gjithë sa ndodh, po flisnim pak në dhomën e Grimit më përpara dhe në Tiranë, duket sikur janë disa personazhe që janë edhe të lirë në qytet, pra ndaj të cilëve nuk është marrë as ndonjë lloj mase e çfarë do lloj forme. Në fakt ndodh shpeshherë që në përditshmërinë tonë ku kalon në rrugë të ndryshme të kryeqytetit, ti mund të shohësh njëri që në pamjen të parë të duket shumë normal, shumë i rregullt, shumë i kuruar, por thjesht në momentin kur ndodh ai shkëmbimi, ti mund të përplasesh me të, mund të godas, mund të fyhemi një fjalor shumë skandaloz dhe të të bëjë të ndihesh keq në sy edhe të personave të tjerë që po të shikojnë. Ndodh rëndom në rrugët e kryeqytetit të paktën. Glidona, jam shumë kurioze në fakt sa rëndom do të, se ndoshta nuk i marrin vesh të gjitha, të ftojmë të ulesh, dhe ndërkohë që ulesh më thuaj pa ka ndodhur për shkakun në Tiranë, ka xhepista, ka hajdut për të folësh, sepse isha në diskutim me miqtë e mi, më thoshin në Tiranë nuk ndodh kjo në kryeqytet. Ndodh shpeshherë nëpër autobuzet ku në fakt është pak le të themi përgjithësia dhe jonë si qytetar. Kemi pasur një rast pak ditëve më herët kur mbriti në policinë, në komisariatin numër 6, ku denoncua rasti që i kishte vjedhur portofoli një vajze dhe njëri nga qytetarët i cili kishte parë të gjithë skenën, pasi personi xhepisti zbret, i thosë saj që vajza të vodhën portofoli. Në fakt, po kjo se ka nisur diskutimin që tani, se ne themi shpesherë që jemi bërë, jemi mpirë dhe nuk reagojmë ndaj këtyre situatave, po sigurisht duke pasur për para syve një person që ti nuk e di se si reagon, bëhet e vështirë dhe të ndërhysh për ndihmë në situata tjera. Po do të diskutojmë gjitha së bashku, sepse edhe çështja e sensibilitetit edhe sa të ndjeshëm jemi ne ndaj këtyre gjërave dhe sa i denoncojmë, është një degë më vete diskutimi që duhet folur. Do të ripresim dhe një kampione taekwondoje. Taekwondoja dihet është nga ato arte marciale që përdoret më shumë ti për vetë mbrojtje, kështu që do të pyesim Megi Malajn, si e ka nisur edhe nëse e ka shërbyer ja, ndonjëherë. Në fakt, Aikido është mbrojtje. Taekwondo ka dhe qik sulm, apo jo? Po, taekwondoja është dhe sport luftarak, është disiplinë olimpike, kështu që ne bëjmë edhe ndeshje. Sa të kemë mësuar, po të gjithë bëjmë ndeshje, edhe ju bëni ndeshje Aikido. Nuk kemi kompeticion. Nuk keni kemë kompeticion. Unë kam 8 vjetë që jam futur në taekwondo, jam kampionër për 8 vjetësh, dhe mund të them që është një nga gjërat më të bukura që kam bërë. E ke përdorur në jetën reale, në jetën e përditshme, përveç ringut, nëse mund ta quajmë ring? Them drejtën, të jem sinqert, më është dashur ta përdor një herë. Nuk jam. Pastaj jam shumë kurioze të ftojmë të ulesh. Faleminderit.
Mirë, më presim edhe psikologen, specialisten e fushës të cilës ne i drejtojmë i shpesherë në kohë moderne për të marrë këshilla të mirëfillta në rastin konkret, si të mbrojmë, si që pëtojmë në rastet jo vetëm të sulmeve fizike, po edhe ati panikut që mund shkaktojë momenti. Mirë presim Paula Kamberaj. Mirë të erdhe, Paula. Këshilla nëmër një që marim në rast të paniku është merë një frymë, nëmëroni dherë në djetë. Besoj që në rast të sulmi nuk mund të bëndë një të një gjë. Absolutisht, sepse gjërat janë, ka shumë gjëra në prapasken, deri sa ne arrim të sulmi, ose një person arrim që të sulmoj, dikë. Po ne që jemi të sulmuar, të? Ne që jemi të sulmuar direkt në vendmbrojtje. Direkt në vendmbrojtje, pa mënduar fare. Faleminderit. Në fakt, do të kemi një material të përgatitur nga kolegët tona që na fut më tepër në temë dhe më pas do të rikthehemi me të ftuarat tona për ta diskutuar këtë çështje. Marciale, por edhe art psikologjik, sepse është shumë e rëndësishme që të disiplinojmë mendjen si fillim dhe të fokusojmë mendjen të ajo që duhet të bëjmë, më pas ndoshta të fillojmë të përdorim forcën fizike. Çfarë duhet të bëjmë? Elam pikërisht aty. Nuk kemi kohë të numërojmë deri në 10 kur jemi të sulmuar. Absolutisht, në momentin që ty të vjen një sulm, nuk është koha të numërosh deri në 10, sepse nuk je ti ai i cili e kishe problemin, është dikush tjetër që vjen dhe ta drejtojnë ty, kështu që duhet jemi direkt edhe në vetëmbrojtje për të mbrojtur veten tonë, sidomos në situatën që ne pam video. Po sa të sulmuara ndjeheni duke ecur në rrugët e Tiranës, nuk është e domosdoshme të marrësh një autobus për të hasur në një situatë jo të këndshme me një xhepist, mua më ka ndodhur edhe në mes të rrugës me shumçyri duke kaluar me telefonin që pothuajse po dilte nga xhepi dhe u afrua një zotëri që nuk po ndihmonte tamam që ta fusja në xhep por që ta nxirrte. Sa herë ju ka ndodhur raste të tilla dhe duke ecur a ndjeni të shqetësuara për këto lloj personazhesh që sigurisht kanë problemet e tyre, por në të njëjtën kohë bën edhe dëm edhe rrezik për shoqërinë? Një sunë në teri u ishën se të paktën në pjesën të madhe të rasteve, unë lëviz në këmbë dhe gjithkohës në për rrugë të krye qytetit dhe më ndodhë shpesherë që në disa rrugica, qofte dhe rrugica, për edhe rrugë kryesore, ti të përplasesh me njëri, mund të mos e kishe mendjen asnjëra nga palët, dhe minimumi, asnjëra i nuk personi për balë nuk kthehet të kërkojë falje. Ti thua më falë dhe thotë shiko kur kalon. Shumë e vërtet. Dhe të fillon me një fjalor, le të themi që të bënd të dhe të ndihesh keq për veprimin, ka rastet të tjera pasaj ku personat të cilët mund të kenë konsumuar alkohol, mund të kenë konsumuar lëndë narkotike, dhe ndodh në pjesën më të madhe të rasteve që shpesher, jo vetëm vajzat, por edhe meshkujt, janë të kërcënuar dhe të predispozuar ndaj këtyre rreziqeve. Në fakt, janë institucionet ata të cilët duhet të veprojnë më shumë. Ne kemi njerëz që i hasim shpesher në kryeqytet, të cilët duket qartë që kanë disa probleme të shëndetit mendor dhe janë të lirë, lëvizin në urban, në për rrugë të ndryshme, trëmbin fëmi, unë kam pasur një rast e eksperiencë personale, ku është një djalë i ri, lëviz përgjithsisht në linjën e kombinatit, edhe vrapoj me vrap në autobus, nërkoj që një vajzë vogël, diku të 5-6 vjeçë, ishte ullur. Dhe momentin që a ju afrua, sepse donë të tulej aty, vajza filloi të qante dhe u ngri gjithë autobusin në këmbë dhe mezi e kanë zbritur, sepse ai nuk është se është person agresiv, le të themi. Të pak të majhë sa unë e kam parë, sepse më ka rastisur që ta shikoj disa herë. Por shkakton panik tek ata që nuk e njohin. Po shohim video në fakt të cilën unë refuzova ta shoh gjatë gjithë këtyre kohëve, që ku ka dalë në qarkullim dhe aku më erdhi rasti që të jem pjesë e gjës. Është një zonjë tretë e cila ndërhyn, nuk e di kush. Kush është, a është e njohur me dy personat, apo është rastësore? Është bashkëshortja e personit që po... Dhe ky rast, Glidona më ndihmo, nëse jam gabim, është izoluar, është arrestuar personazhi në fjalë, pra zotria... Automatikisht më njëherë, se po ka ndalë edhe pamjet, por duhet të thuar që zonja ka bërë edhe kallëzim në polici për rastin konkret, është vënë në pranga, por do duhet të sqarohet, sepse rastet të tilla në farë mënyre, përgjithsisht agresorët kur nuk është se kanë lidhje familjare, sepse përgjithsisht në rastet e dhunës për shkak të edhe të marrëdhënieve familjare në ato që dënohen më tepër, në rastet të tilla duhet të kërkohet edhe akte ekspertiza mjeko-ligjore nëse personi ka apo jo probleme të shëndetit mendor. Sepse nëse ai ka probleme të shëndetit mendor, atëherë mund të kemi edhe mas më lehtësuese, sepse prevalon kjo e shëndetit mendor. Sepse në fakt, nëse
rezulton kështu, do të thotë që ai do të shtrohet në një spital të posaçëm për një afat kohor të caktuar dhe më pas do të jetë sërish i lirë në rrugë. Nuk do të marrë asnjë ndëshkim, pra, thjesht do të marrë një terapi që do të zgjas ndoshta maksimumi 2 javë. Në rast se bën terapinë, duhet theksuar që në rast se bëhet, pjesa më të madhe të rasteve ka problematika, ja, ai është një rast super skandaloz. Që ka ndodhur edhe në Shqipëri. Në të paktën ka qenë diku te Banka e Shqipërisë një rast kur bashorti dhunoi bashortën dhe askush nuk telefononte policinë. Këto e ka rënë familjes se problemi në Shqipëri qëndron gjithmonë tek pjesa që dhuna, sidomos në familje ngelet gjithmonë brenda dyerve të shtëpisë, që është shumë e gabuar. Po jo vetëm brenda familjes, ajo është një problematik tjetër, po para disa kohësh u ripërsërit historia e indiale i cili në rrugët e Tiranës godet vajza dhe i bën i shpërfytyron, shpërfytyron. Është edhe një zonjë, është edhe një zonjë problematike. Janë të dy të lirë. Po. Ndaj këtë djalë nuk ka ardhur asnjëherë një. Është edhe një zonjë e cila në pamje të parë, po ja shpjegoja në fotot e vajzës që ka dëmtuar ai djalë. Ai djalë po. Po ja shpjegoja edhe Blerinës, është një zonjë e cila në pamje të parë është një zonjë e kuruar, e rregullt dhe nuk të krijon asnjë lloj përshtypje apo ndjesie që ajo mund të jetë problematike. Në momentin që ti ndodh të shkëmbehesh me të, mund të të kap nga flokët, mund të të qelloj me çantë. Më fal se duket, mund na përshkruash ata. Ka dalë një foto e saj në media, është me flokë të shkurtra, diku te ngjyrë kafe, gri, diçka e tillë, sepse ka dalë një foto nga një kamerë sigurie, por që ishte pak larg dhe nuk dalloi shumë mirë, është denoncuar disa herë në media sociale. Është një smur mendore. Të paktën kështu ka dyshime sepse ka goditur njerëz të rastësishëm. Njerëz që s'kan pasur lidhje, po kryesisht e kam me femrat. Do të thënë, nuk e di, ku jetojmë kështu, ku jetojmë në të gjithë botën, besoj që ka njerëz të sëmurë mendorë të cilët qarkullojnë në rrugët e qytetit. Në Amerikë të sëmurët mendorë mund të blenë dhe armë, nëse janë mbitet të mbëdhjet vjeqë, pavarësisht se nuk blenë do të alkohol dhe në moshën 21 vjeqare. Po ne këtu, si t'ja bëjmë Gentiana? Unë dua të theksoj që aktualisht, do më thënë nga raportimet dhe nga studimet, një në dy gra në Shqipëri, ose një në dy vajza, ka përjetuar dhun nga në jetën e vetë për shkak të thjesht sepse është vajz apo është grua. Po ashtu edhe një në dy gra ka kaluar dhun nga partneri intim. Ndërsa, përsa përket dhunimeve që ndodhin, apo abuzimeve, nga cimeve që ndodhin në rrugë, është një në 5 gra, do më thënë, ka kaluar në të tila situata, dhe ndërsa 80% janë zakonisht të huaj të panjohur, ata që janë agresor apo ngacmues në këto situata, 50% e tyre janë njerëz që viktima i njeh ose ka një farë shoqëri apo miqësie. Dhe realisht është alarmante mënyra se si dhuna është e interiorizuar, është e brëndësuar dhe shumë herë dhe justifikuar në shoqërinë tonë. Prandaj un kam punuar mbi 20 vite në fushën e mbrojtje së viktimave të dhunës, duke u fokusuar tek politika, tek kuadri ligjor, tek institucionet që duhet pa tjetër të përmbushin ato përgjësit e tyre, dhe kam punuar me institucionet, dhe më thënë që nga Spanja deri në Honduras e deri në Peru, por është e domosdoshme që të punohet edhe me shoqërinë në përgjësi se si të reagoj që në momentet e para që hasim shenjat e një situatë dhune, sepse nuk fillon as njëherë dhuna direkt me goditje, vetëm në raste ekstreme, si që raste që përmëndëm ku ka probleme mendore, por fillon me një shikim të pa duhur, me një shenja, me një tregim, me një tregim pushtet, me një intimidim që bëhet, me një përplasje gjërash për rrethteje, me një të bërtitur, dhe përshkallëzohet deri sa arrim në situatë ekstreme. Me fjalë, si që përmendi, kam një eksperiencë personale të nuk e di, të të mërshme, do të shëpë për një qast dhe shëshyrë ose falzotit që zjati aqë, duke u këtyre në shtëpirë, rëthorës nën të darkës, në një ditë bukur vere, kisha blerë një shishe të madhe të një lëngu pije me gaz, që kisha qef në të ko, dhe shkëmbehem me një personi, cili ishte 4 metra largë meje. Duke e ecur, personi kalon mrapa dhe vjen dhe më prek nga poshtë. Në unë shëshyrë që kisha këtë shishën e madhe, 2 litërshe, dhe e gjuajta me këtë iku, nuk e pashkur kush ishte, nuk e di nëse e njihi apo jo, ishte e rësirë, qëfar të bëjmë në momentet të tila? Kjo që ke bërë ti është... Po nëse s'ke një shishën e dorë. Po, neve prandaj... Një artë marciale. Artët marciale janë shumë të mira, absolutisht,
por jo të gjithë njerëzit kanë mundësi të regjistrohen në kurset e arteve marciale dhe ta praktikojnë ato për vite me radhë. Mm-hmm. Prandaj, neve ofrojmë një program që është i shkurtër në kohë, po i domosdoshëm në përmbajtje, dhe ofron teknika verbale, fizike, emocionale, psikologjike, se si të reagojmë që në momentet e ndryshme kur neve hasim me situata dhune. Mund të jetë një fjalë, mund të jetë një akt, mund të jetë një prekje, mund të jetë një shtytje, dhe është pikërisht kjo paket teknikash të cilën duam t'u asjellim gjitha vajzave dhe grave, po dhe gjithë shoqërisë në Shqipëri, pasi për këtë kemi praktikuar dhe trajnuar edhe mësues, janë tani në 10 shkolla të Shqipërisë që janë duke e pilotuar, duke ju dhënë fëmijëve edhe këtë pjesë të formimit që realisht mungon në shkollat tona, ku është një nga vendet ku edhe hasim situata të bullizmit, të ngacmimeve, të presionit mes shokëve etj. Ku mund të kontaktojnë? Neve jemi tani grupi është rritur instruktorëve, jemi rreth 40 instruktorë dhe instruktore në Shqipëri. Ndodhemi në qytetet ndryshme të Shqipërisë, kryesisht është zona e Shqipërisë mesme, sepse mbështetja që vjen është një projekt me UN Women edhe me ambasadën e Suedisë, ku janë priorizuar edhe zonat e tërmetit, duke qënë se ka pas probleme edhe me shkollat në këto vënde. Dhe së shpejti do të fillojmë një fushat, një tur në për 12 qytetet të Shqipërisë, ku do kemi mundësin të trajnojmë nga afër vajza edhe gra që janë prioriteti ynë, dhe do të mund të mësojnë këto teknika bazë të cilat do t'ju shërbejnë për gjithë jetën e vet. Kemi një video që në fakt është duke u shfaqur në këto momente dhe do të ishte interesante ta shihnim që nga fillimi, do të presim pak. Ngacmimet seksuale janë ndër më të frikshmet, sidomos në ambientet të autobusëve apo transporteve urbane. Ja tek është. Në Brazil kjo situatë. Në këtë kjo po, kjo video vjen pikërisht nga Brazili, agresori mundohet të ngacmojë seksualisht këtë zonjë, e cila me një lëvizje të beft më pas e kthen me kuriz. Pra, me një teknik, po, me një teknik të posaçme e mbërthen dhe e bën të pa dëmshëm aikido. Apo, jo, ajo është realisht praktikante e Muay Thai, është një tjetër lloj arti disipline luftarake. Dhe fatmirësisht e ka neutralizuar komplet duke bllokuar në lëvizje dhe ka bërë që shoferi i autobusit mos tregohet asku indiferent, por ta parkoj për para stacionit të policisë dhe të bëhet edhe denoncimi për katës. Dhe të ishte e mundur ta simulonit me qënë se jeni të dyja njose të mira të këtyre lëvizjeve në këtë moment, aty ku jeni, të simulonit diçka të ngjashme, çfarë ndodh në atë në hapësirë aq të ngushtë, në pranitë aq shumë njerëzve të tjerë, cila është lëvizja që ka bërë ajo zonjë? Të simulojmë dy lëvizje të ndryshme, një ndoshta mbrojtje të aikidos dhe një mbrojtje të taekwondos. Nuk e di nëse mund të bashkëveproni. Këtë nuk e kishim të ideuar. Të përgatitur, edhe me Megin tani sapo jemi njohur, në rastin në fjalë realisht kapja bëhet nga mbrapa, domethënë është mbërthyer me të dy duart. Dhe mundëson që personi mos të ketë mundësi lëvizjeje, për qoftë edhe pavarësisht nga hapësira që është shumë e vogël aty në autobus. Ajo që neve në këtë rast, do me thënë, nuk e di se sa Megi është komode, do të demonstrosh në një diçka, apo si është e veten? Unë jam e hapur për... Hajde të shohim një herë. Do me thënë, janë këto parimet Shaolin, mund të bëjmë një tjena? Në taekwondo të flasë për pjesën time të sportit, le ta themi që në taekwondo nuk është street fight, nuk është se ne bëjmë nami, nuk është se përplasim njërë karate, po nëse do të duhej? Mendoj që pika më e fortë e një ferme nuk është forca, pika më e fortë është mendja, konceptimin tim. Mund të rifeksojmë, ta bëjmë shto edhe njëherë për sëritje këtë, se mua më pëlqeu shumë. Cila është pika më e fortë e një ferme? Mendja. Është një nga parimet taekwondos në fakt, fjala do thotë mendje, taekwon këmbë duar, dhe të gjitha bashkëndojnë për të formuar këtë performancë që ju shikoni këtu që në praktikë është ndeshje, por unë mendoj që përveç se është sport luftarak, ndikon në forcimin e instikteve, sepse në një moment ankthin, në një moment panikun, në një moment ngacmimi, është instikti ai që del në pa, nuk del forca direkt, do të thënë është pikërisht ai instikti për të vetë mbrojtur, për të bërë një goditje, për të bërë një sulm, për të rrotulluar, për të kthyer, kështu që pra ti, cila mendon që është pesha e njeriu që do të mundje me mendje, sepse me trup nuk është se je shumë e madhe. E vërtet, në fakt, si pas taekwondos në ndeshëm me pesha, do më thënë, edhe partnerët ta në stërvitje përpiqemi të regulojmë si pas peshave, sepse është më drejt në funditës.
Por kur vjen puna për ndeshje jashtë palestrës, jashtë tapetit, thjesht çfarë të mundesh, se çfarë nuk pret situata dhe nuk është se unë zgjedh agresorin që do vinë në drejtimin tim. Unë një herë po ulën, do të thënë që po pra, se ose ta tregojmë. Ta tregojmë atë. Një herë që më është dashur ta përdor, ishte vërtet instinkte dhe taekwondoja këtë më ka dhënë shumë vetbesim dhe më ka forcuar këto instinkte për të reaguar sa më shpejt. Po çfarë të ndodhi? Një rast të ngjashëm, do të thënë një person që mund të kishte një deficiencë, nuk e diagnostikoja dot në atë moment. Thjesht ndodhi dhe më desh të reagoja direkt me një goditje. Çfarë natyre, me duar, me këmbë? Ishte një goditje me këmbë. Mund ta bësh të paktën këtë? Po, ti po demonstroj si teknikë, do të thënë praktikisht ne përpiqemi që të paralizojmë pikat më të dobta të një personi dhe unë e godita në brinjë. O, ishte shumë e fortë, thjesht kjo është teknika dhe ja dola. Ja një sekondë, shiko pak, po vidhe unë aty me ty. Mos më gjuaj. Do ta bësh në distancë. Nëse unë pra të vi. Nëse ti po, okay, unë do përpiqem të shty dhe të fus tek distanca ime që të godas. Bëjmë këmbën tjetër. Po, që të çojmë. Po, nëse unë vi këtej, po, mund të godas këtu. Dhe është e fortë sigurisht, sepse është edhe ideja që unë do të mbrohem, do të godas më sa fëqit kam. Tani një tjetër situatë hipotetike. Të lutem et pak më andej dhe unë kaloj, iki dhe të vi këtu. Ne kemi prap goditje. Nuk e pash kënd. Të tash mos u gjuaj. Goditje me këmbën e mbrapa që mund të godas tek pjesa e barkut. Po. Tek zona e diafragmës, më saktë që edhe ngelesh pa bukur. Pra leksioni numër 1 që ne do të marrim është në çdo rast përdorim këmbët sepse gjithmonë pothuajse na vjen sulmi nga sipër. Përdorim pikat e dobta të një personi. Po nëse dikush po të fut dorën në xhep, përdorim brynjë. Oh, nice. Bukur. Improvisoj është shumë bukur. Do me thënë, këmë duar, Gentiana, kishe diçka për një tjetër lëvizje, të pres këtu unë, apo? Po, mund të qënë. Ajo që neve këshillojmë për rastet e një nga cmimi që mund tjetë në rruga apo në autobus, e rëndësishme që të mbahet distanca. Momentin që ne jemi këtu, unë jam shumë ekspozuar ndaj teje, pavarësisht se mund të jem shumë me vetbesim, shumë krenare për veten time dhe mund të triktuohet çado çka ke. Ideja, ajo që neve mësojmë ose nxisim është si të vëjmë kufi, si të respektojmë kufit, apo si të mbrojmë kufit. Do të thotë, me Covidin jemi mësuar tani që duhet të mbajmë atë distancën, edhe kjo është ajo që neve kërkojmë. Rigati, nëse kam shof shenja që ti ke një veprim apo një mënyrë sjellje që mua nuk më bën të ndihem rehat, pra duart nuk i mbaj as në xhepa, as këtu, por i mbaj këtu përpara vetes. Në momentin që ti mund të vish drejt meje, atëherë unë duhet të tregoj që qëndro aty ku je, mos më afro, edhe duhet të thuhet me një zë sa më të prerë, sa më me bindje, në mënyrë që mesazhi im tek ty të jetë sa më i qartë. Fantastike, këshilla nr. 1 ruani distancat me njerëzit të cilët do të shkëmbeheni apo do të jeni në një zonë e cila duket e parezikshme. Për shembull, sheshi në Tiranë, për shembull. Po, është një zonë e errët. Nëse ti vjen tani drejt meje për shembull, jo, nëse vjen kështu, s'kam çfarë të bëj, zaku s'keri mirë. Po nëse unë shoh që vjen me një qëllim të keq, kërcënues ndaj meje, atëherë unë duhet të them, Zhaku, nuk jam rehat me mënyrën se si ti po afrohesh, qëndro larg, nuk dua të më afrohesh. Edhe qëndro afrohen. Jo, qëndro larg, mos më afro. Okej, zërin. Qëndro larg, mos më afro. Po jo, po. Qëndro larg, mos më afro. Pra duhet të jem sa më e qartë. Okej. Sepse në moment ne po bëjmë pak me shaka, por në momentin që ti je duke e thënë zërin tonë të saktë. E di pse, sepse unë nuk ti e di, më ke ftuar shumë herë, por unë nuk marr dorë asnjëherë në një leksion aikido, prandaj po mundojmë ta bëjmë shaka. Kjo është ndryshimi se te artet marciale neve bazohemi kryesisht tek teknikat fizike, ndërsa tek programi i fuqizimit nëpërmjet vetëmbrojtjes përdorim zërin, fjalën, gjuhën e trupit etj etj. Më pëlqen. Dhe gjuhëtia kryesore që neve bëjmë është nëse duhet patjetër, është goditja me duar, sepse jo të gjithë janë të stërvitur apo kanë mundësi të lëvizin goditjet me këmbë, cilat janë më shumë për njerëzit që kanë bërë një farë stërvitjeje dhe janë në gjendje të reagojnë. Prandaj neve përqendrohemi lëvizjet me gjuhë. Në qofë është lëvizje me këmbë, duhet jetë në një formë caktuar që të ketë mësit. Si është formë në fakt? Kapë qatë kapësh, në fakt ta Megi edhe unë jam dakor, të ke fërësis, për nuk të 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 që të jetë efekti me një hershëm. Por ruë, mund të ma të regosh, goditjen me këmbë që do t'ishte e dura, pozicionin e këmbës që do t'gjuan të më mirë? Normalisht, goditjet janë me gju, nëse ne të duham të godasim për para. Pra nëse unë jam këtu?
Po, është pak e çuditshme të gjuaj unë tani, sepse jemi duke qëndru shumë pasive, por një goditje është me gju, okay. Për shëmbull, okay. Dhe sidomos në qofë se duart janë të zëna, mm-hmm. Që duhet mund të shërbej kjo, goditja tjetër është tek pikat më të dobta që është poshtë fundës apo poshtë mjekrës. Dhe janë përgjithsisht gjenta goditje që paralizojnë dhe ose le të themi nuk është pikërisht si situata progredo. Që na ndodhi në video në supermarketin që pamë. Pra nëse unë vi këtu dhe ti më gjuan këtu. Është një mundësi, po. Është një opsion që un kam. Po, fantastike. Sepse është një nga pikat më të dobta është një opsion që un kam për ty. Dhe gjëna diçka tjetër që më pas ndoshta të zëm vend. Nëse dikush na afrohet me një armë të ftohtë, pra me një thik, çfarë bëjmë? Si e bllokojmë? Kemi një shans? Në qoftë se nuk je i trajnuar apo e trajnuar për këtë, një nga këshillat më të mira është të shmangesh. Do me thënë, nuk nxisim që të kryosh, të bësh një teknik thjesht se e ka parë në një film, apo thjesht se e ka parë në një program të caktuar. Distanca shmangja është një nga parimet e ESD-s që neve kemi, do të thotë të largohemi nga ky rrezik sa më parë që jetë mundur apo të kërkojmë ndihmë nga njerëzit. O jetën, o kuletën, gruna ka në shtëpi. Jep kuletën edhe largo. Jepja vrapit, këmbët e shtëpita, faqe bardhë. Faleminderit për të gjithë këtë. Nëse jemi të shishta, më vraposh më kollaj, nëse jemi taka, zbathur. Jo, është dhe gjë shumë interesante, por jemi duke trajtuar raste në cilat si Genta, pra edhe kampionje taekwondos janë të stërvitura mirë për të menaxhuar situatat tilla. Unë dua të di, Paula, çfarë ndodh në mendjen, në humorin e një personi që ndoshta nuk e ka këtë lloj aftësie, nuk ka këtë lloj qasjeje në çastin që vjen në kontakt me një person të tillë. Unë në fakt po i dëgjoja me shumë kënaqësi të dyja vajza. Sepse ishin informacione shumë të vlefshme, por sigurisht para se ti të arrish në një reagim fizik kaq të specifikuar, duhet të kesh të stërvitur shumë mirë edhe mendjen tënde. Mm-hmm. Gjithmonë reagimet e personave janë të ndryshme. Nuk mund të jemi njësoj të pesta ne në të njëjtën situatë, sepse reagimet tona ndikojnë shumë nga faktor biologjik, ndikojnë shumë nga kujtimet të skaluarës, nga traumat të cilat ne mund të kemi përjetuar, nga gjërat të cilat i kemi parë dhe i kemi fiksuar. Siç e përmendë, kemi parë në një film reagimin kundrejt një thike, po kjo nuk do me thënë që ne mund të jemi të aftë të reagojmë ashtu ndaj asaj situate. Zakonisht, reagimet janë nga më të ndryshmet, në rastet kur nuk je e stërvitur kaq mirë, mund të ndodhë që njerëzit të shokohen, mund të ndodhë që njerëzit të mpihen, mund të ndodhë që të ulërin, mund të ndodhë që të vrapojnë. Kur vrapojnë, unë jam shumë e lumtur, por problemi më i madh që ndron kur bllokojnë dhe ngecin në vend dhe nuk din se si të dalin tani nga kjo situatë. Sigurisht ka persona që përjetojnë panikun, ankthi, frika janë gjithmonë prezente. Mm-hmm. Duhet jemi të afta, t'i menaxhojmë sa më mirë të gjitha këto, dhe pastaj, aq më mirë akoma nëse dim bëjmë dhe reagime fizike. Sepse ato kanë një armë dhe janë të vetëdijshme që në një mënyrë ose në një tjetër. Por unë jam e bindur, sepse siç tha Gentana, Megi. Si fillim është mendja, pastaj është trupi. Edhe të dyja në bashkëveprim japin reagime shumë të fuqishme. Të gjithë duhet të jemi të ftohtë, domethënë duhet të kemi Po, unë kam stërvitur vrapin. Është shumë e bukur që të dish dhe disa nga vendet delikate, pra patjetër informacioni mbi të gjitha. Nofulla janë disa nga pikat të cilat nëse mund t'i kapim, kemi shumë nevojë për informim, ama ka diçka. Nëse kemi këto, kemi një plus në xhep. Janë goditje Genta edhe Megi që nëse nuk diti bësh, nuk janë të nuk po mund të përfundosh më keq, mund të përfundosh diku me frika. Këtu dhe i bie me shpull në vend që ti biesh me në mënyrën e duhur. Rëndësia edhe të kthehet. Edi teknikat që neve mësojmë janë të dizenjuara në një program që është ka autorsi psikolog, sociolog, mësues, artist marcial, sepse pikërisht ishte e rëndësishme të kishim një paketë me informacion edhe të aftësive psikologjike që duhet patjetër të punohen, por edhe ato fizike në mënyrë që çdo person të jetë në gjendje të ketë mundësi për të përgjigjur në një situatë të pakëndshme, të parehatshme apo kërcënuese për jetën e vet. Këto janë pamje nga kurset që neve realizojmë për instruktor të ESD-s, ku siç thash, pra jemi kemi profesionistë të profileve të ndryshme, madje edhe psikolog, të cilët sot janë instruktor të ESD-s dhe janë duke punuar në komunitetet, qoftë në shkolla, qoftë në përmjet organizatave, jo fitimprurëse,
dhe është, do më thënë, është një nga metodat më efektive për parandalimin e dhunës në pas studimeve që janë kryer në gjithë botën. Është një super projekt në fakt, unë do shtoja edhe diçka që duhet forcojmë shumë vetbesimin dhe vetvlerësimin tek vetja jonë. Sepse nëse ne jemi të sigurta në veten tonë, normalisht edhe situata të tilla do jemi më të aftat i përballojmë, do jemi më të zgjuara. Nëse ne kemi ato frikrat shumë të mëdha brenda vetes tonë, kush është më i madh se ne fundja? Një problem nëse jemi të ftohtë e zgjidhim patjetër. Jo më reagimet në të tilla situata. Ja, diçka, domethënë ne femrat sado që lobojmë për barazi, për drejtësi, sigurisht që nga natyra, nga vetë krijimi, ne jemi më të brishta se sa një mashkull. Me forcë nuk matemi dot. Ama ajo që ka rëndësi është që ne ta konceptojmë veten tonë që ne jemi të forta mjaftueshëm për t'ia dalë çdo lloj situate, qoftë edhe me një mashkull përballë. Për shembull, këtë kam mësuar në taekwondo, vërtet jam forcuar shumë si karakter në taekwondo. Të mësohen shumë disiplinën që ne ato që mësojmë aty nuk është të thënë që do bëhemi agresiv, ama nuk është të thënë që ne duhet jemi të brishta, nuk duhet se duhet të ndihemi inferiore. Sigurisht që ne mund të trajnohemi dhe të krijojmë personalitetin tonë si brenda palestrës dhe jashtë palestrës. Në një moment të tillë, ne na duhet një refleks, na duhet një instinkt që ne të veprojmë dhe kur je një natyrë ndrojtur e brish, sigurisht që këtë refleks nuk mund ta kesh. Impakti i parë do jetë ose do rrish në vend ose do vulerasesh ose do ikësh shtrukesh. Po, përgjithsisht. Duke përballur me situata të tilla, ju këto mund të duket wow, ndeshje sa fort. Jo, edhe duket, domethënë për të rinj, do ishte një këshill shumë e mirë edhe vërtet që duhet të vini. Kurajoj dhe lëboj fort për këtë pjesën që çdo vajzë në çfarë do lloj moshe duhet të provojë të merret me një lloj sporti që ka në parim forcën, disiplinën, vetëmbrojtjen dhe vetëmbrojtjen. Nuk ka rëndësi taekwondo, aikido, jiu-jitsu, nuk ka rëndësi. Domethënë, kam përshtypjen nuk ka çfarë të bëj përveç se të shmanget dhe të distancohet. Se nuk do ta pranonte. Kundër sulmi ose vetëmbrojtja është njëra gjë. Jam kurioze, ke diçka për të shtuar këtu Genta? Doja të theksoja sepse si unë edhe shumë të tjera jemi kundër konsideratës që vajzat janë të brishta nga natyra. Unë dua të them që ka edhe çuna që janë të brisht, po domethënë nuk ka të bëjë nëse është vajzë apo djalë, është mënyra se si ne i edukojmë fëmijët tanë dhe se si ju japim apo nuk ju japim atë vetbesimin që ata kanë mundësi për të zhvilluar plotësisht. Mirë, ka disa njerëz që janë më të brishtë. Përgjithsisht, femrat janë. Këto janë çështje nga shoqëria. Janë më pak të fortë. Disa nëse e vëmë në plan fizik, janë më pak të forta fizikisht, se fizikisht, por dakord, por stërvitur. Pika, ideja është që kjo shumë herë merret si dobësi. Dhe ajo pikërisht që neve duam të kemi është të thyem ato stereotipet dhe jo që thjesht je vajzë konsiderohesh e brisht, thjesht po dua ta theksoj këtë, por është personi dhe se si ky person zhvillohet. Mund të jetë vajzë, djalë apo s'ka rëndësi gjinia që ti ke, rëndësi ka që se si ti zhvillon potencialin tënd dhe nuk je i kufizuar nga gjinia që ti ke. Nënvizimi sakt. Po thoja, nga njëra anë është vetëmbrojtja edhe kundër reagimi, nga ana tjetër Glidona është denoncimi. E përmendëm pak më përpara këta janë persona që gjenden ende me këmbë të lirë, nëse mund ta themi kështu. Ky djali i Myslimshyrit, i njohur si Makthi Myslimshyrit, është arrestuar dikur dhe është përsëri i lirë. Çfarë ndodh? A denoncojnë shqiptarët, gratë, vajzat, burrat? Raste të tilla apo kemi ai shumë hallë sa këto ngjajnë si probleme luksi. Në fakt se kur shkon në polici pastaj dëgjon edhe përgjigje të tilla nga politikë shumë të madhe me shoqërinë shqiptare. Ne dhe shohim raste, nuk po themi raste ngacmimi që mund të jenë gjëra më të vogla dhe pastaj përshkallëzon situata, po ka edhe sherrë masive mes të rinjve apo dhunimin e një gruaje nga kushdo qoftë, qoftë burri, vlla, baji, vllai apo tjerë me radhë. Ne nuk marrim mundimin të marrim policinë në telefon, sepse ç'më duhet mua, nuk është halli im, nuk është problemi im. Ne shqiptarët e kemi parim që nuk është gjëja ime të bëj çfarë të doj, të ndodhi çfarë të doj. Më ka rastisur një radhë një super sherr në Saup. Me leva, super sherr, ishin të 10-15 veta që po zieshin me shkopa bejsbolli, me leva ekuri, doreza, aty mund ndodhte edhe një vrasje. Ishin tërë ata njerëz, të cilët bënin video dhe ja dërgonin portaleve, mediave. Dhe asnjëri nuk mori policinë.
Në momentin që ka marrë policinë, kam mbritur për 5 minuta dhe pjesa më e madhe atyre sot i ke akoma në qeli, sepse ishin edhe personazhe në kërkim. Gjithdona, çfarë parashikon ligji në raste të tilla dhe vërtet a sugjerohet që dikush një tretë të futet në një zëng, mund të jetë një zëng shumë e madhe me mjete të forta, që me thënë të drejtën unë personalisht nuk do ta sugjeroja që të bëhesh pjesë, por ka ndodhur dhe raste kur i dashuri rreth të dashurën. Në raste të tilla çuna që ndalojnë me makinën dhe zihen në mes të rrugës. A duhet ne të ndërhyjmë në këto raste? Jo për të ndërhyjmë, sepse ndoshta forca fizike e imja nuk do mjaftojë që unë të ndaj sherrin apo të shuaj sherrin. Po gjëja e parë që duhet bëhet paktën lajmëros strukturat e policisë, sepse fatmirësisht sot që ne flasim ke makina policie nga të gjitha strukturat e ndryshme që qarkullojnë gjatë gjithë kohës nëpër Tiranë. Dhe në mos njëri tjetri, dikush do mbri dhe do ta shuaj atë sherrin. Ti momenti që shikon një vajzë që po dhunohet, ajo mund të jetë ndoshta nesër, mund të jetë motra jote, mund të jetë kushërira jote dhe ti nuk lajmëron policinë? Për çfarë? Pret që ai ta vrasë dhe pastaj të shpresh ngushëllimet në rrjetet sociale apo dalësh të protestosh në rrugë? Ne duhet ndërgjegjësohemi së pari ne si qytetarë, si popull, që momenti që ne konstatojmë një problematik, duhet patjetër të lajmërojmë. Po çfarë bërësh në mrigjë, Glidona, në rastet të tila, në rastet e një keqë bërësi, cili nga ka sërmuar në rrugë, po pa dëmet të tjera nga mrapa, nga cimimi seksual, çfarë parashikon ligjë? Për nga cimimi seksuale, ligjë parashikon që dënohesh nga 4 dhe në 7 vite. Ka pasur rastet që janë dënuar vërtet nga 4 dhe në 7 vite? Ka pasur pa fund rastet që dënohen, sepse në rastet tje përsëritës, fillimisht mund të merret një masë me but, merret një paralajmërim, mund të dënohet me shërbimin e provës që të kryej punë në komunitet, por në rastet tje përsëritës dhe kallëzohesh disa herë nga persona të ndryshëm për këtë gjë, automatikisht nuk i shpëton dot më burgu. Kjo në rast se nuk je i dëmtuar psikologjik, pra nëse je i shëndetshëm psikologjikisht, apo edhe në rastet kur nuk janë të shëndetshëm psikologjikisht, nga ana e gjykatës merret i masje të shkojë për trajtim në spital. Problematika lind pastaj tek spitali. Është spitali psikiatrik i Burgut apo? Po, spitali psikiatrik i Burgut. Problematika pastaj lind te spitali. Ne kemi pasur raste ku personazhet botës krimit kanë dalë nga qelit si persona të smur psiqik, ndërkohë që janë shumë mirë nga ana e shëndetit mendor. Siç kishim rastin e djalit që vrau Sabrinën në Fier, i cili doli nga spitali psikiatrik pa u shëruar. Nëse jetojmë në një lagje apo nëse kemi një të afërm tonin, i cili vuan nga shëndeti mendor dhe mund të jetë i rrezikshëm për veten apo dhe të tjerët, sepse ka dy kategori të ndryshme. Çfarë na sugjeron të bëjmë, si të sillemi me të? Nëse jetojmë në njërin palat, për shumbull, ose nëse thjesht e kemi të afër. Ishte rasti në Astirë që hodhi nëna, vuri zjarrin në shtëpi. Askush nuk ka denoncuar besoj atë rast. Jo, të gjithë kishin bërë video dhe askush nuk kishte çuar një dyshek që të paktën zonja kur ranga kati tretë mos kishte humbur jetën. Përgjegjësia pikë së pari në një situatë të tillë është e familjarëve që të merren me vizitat e dhura dhe ai të marrë mjekimin e dhur. Sigurisht, dikush me një problem të shëndetit mendor, në qoftë se mjekohet, arrin të marri atë kur që ati i nevojitet, do të jetë në një farë mënyre nën kontrol. Por problemi këtu qëndron se as ilaçet nuk i marrin për shkak të stigmatizimit, nuk kryejnë vizitat e dhura, familjarët e mohojnë për vite me radhë sëmundjen që pjestari i tyre mund të ketë nga shëndeti mendor, gjë që sjell pastaj rrezikimin e jetëve të tyre dhe jetëve të personave cilat jetojnë rrotullti. Përgjegjësia nis nga këtu, nga familja, të kryen vizitat e dhura, të merret kurimi. Po nëse jetojmë në të njëjtin pallat me të? Nëse jetojmë në të njëjtin pallat me të, sigurisht duhet të ruajmë veten tonë. Cili është numri i telefonit ku duhet telefon? Është 129 policia. 129, vetëmbrojtje është njëra edhe denoncim është tjetra. Shumë faleminderit vajza që jeni sot me ne. Nëse viktim 116 117 për kërkuar ndihmë. 116, 117 dhe 129 janë numra që nuk duhet i harroni. Do ja t'i jap edhe një detaj të vogël. Psikologja të fundit, është një projekt i cili ka filluar dhe trajton psikolog meshkuj për të marrë më pas me burrat dhunues. Për të trajtuar pikërisht këta burra dhunues në arsye që i çojnë dhe për ta arritur. Kjo ka një temë interesante për të diskutuar më vete dhe ndoshta do ta shënojmë në agjendën tonë. Kalojmë në hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi në Kohë Moderne.